të lënduar një me djegje dhe një... Një tërmet ka goditur vendin. Epicendra e tij është në rajonin e Obiliqit, ku edhe ka shkaktuar shumë dëme. Hapësira rreth termocentraleve është më e prekura. Strukturat e sigurisë dhe ato komunale janë alarmuar dhe po mundohen sa më lehtë të kalojnë këtë situatë emergjente. Ka ndodhur një tërmet e 6 shkollë të Richterit. Në fakt, krejt kjo situatë është një improvizim që komuna e Obiliqit, së bashku me policin, Zjarfiksit, FSK-n e KFOR-in, kanë organizuar në kuadër të një ushtrimi fushor për reagim në raste emergjente. Gjatë këtij ushtrimi u improvizuan edhe lloje të ndryshme të situatave kritike që u pasuan nga tërmeti. Zjarret kanë shpërthyer në hapësirat e centraleve. E kjo punë ishte për Zjarfiksit. Nxiren edhe të lënduarit nga zjarri, të cilët merren nga ambulanca. Këto duket të ketë rrjedhje të kimikateve të rrezikshme, që po ashtu po menaxhohen nga ekipet të specializuara të FSK-s. E janë familjarët të lënduarve që para portave të korporatës energjetike duan të dinë për fatin e familjarëve. Këtu antarët e kryqit të kuq janë në rolin e ndërmjetësuesve. Kaosi duket se nuk ka të ndalur as në trafik. Në këtë vetur të aksidentuar janë Zjarfiksit që intervenojnë për të nxjerrë të lënduarit. Por këta kanë nevojë për trajtim të mëtej mjekësor, derisa rrugët janë të bllokuara. Në këto situate, ndihma vjen nga ajri. Në këtë helikopter të KFOR-it bartën të plagosurit. Por situata kaotike ka bërë të shfrytëzohet nga personat armatosur që kanë hyrë në këtë objekt për të grabitur. Pas ultimatumit për të dorëzuar, ushtarët e FSK-s intervenojnë. Pas shumë të shkrepura armësh, të kërkuarit nxirren nga objekti, e më pas u dorëzohen policisë. Ky intervenim i FSK-s impresionoi kryetarin e Obiliqit Gjafer Gashi. Është për me i përgëzu FSK-n që ka kryer një aktivitet jashtëzakonisht mirë, na e ka dhënë dëshmi më shumë për ndrrimin e misionit. Derisa për generalin e FSK-s, Gëzem Hazrollin, këto lloj ushtrimesh janë shumë të nevojshme. Jo rastisht skenarë të tillë organizohen që nesër të jemi të gatshëm të ndërveprojmë në realitet. Ky ushtrim për 3 ditë radhazi ishte zhvilluar në hapësirat e Korporatës Energjetike të Kosovës.